Për Jeta Berishën, mbrojtja e mjedisit nuk është vetëm angazhim profesional, por qëndrim i vazhdueshëm publik dhe aktivizëm i drejt për drejt. Ajo e konsideron tranzicionin e gjelbërt si proces që lidhet me qasjen e informata, qëndrueshmëri dhe drejtësi, duke theksuar se pa grane vendimmarrje nuk mund të ketë drejtësi klimatike. Në këtë frym, ajo sheh mbrojtjen e mjedisit edhe si akt feminist, duke i lidhur drejt për drejt me mirëqenien dhe të ardhmen e shoqërisë. Ky angazhim reflektohet edhe në nismat konkrete që ajo mbështet, përfshirë peticionin për mbrojtjen e bimëve dhe njohjen e ekocidit në Kosovë, i cili bën thirrje për veprim institucional dhe përgjegjësi publike ndaj dëmtimit të mjedisit. Në këtë kontekst, një nga çështjet që ajo ngrej vazhdimisht është gjendja mjedisore në Prishtinë. Prishtina po përballet me sfida serioze mjedisore dhe urbane, duke përfshirë zvoglimin e hapësirës së gjelbërt, ndërtimet pa leje, ndotjen e ajrit dhe keq menaxhimin e mbeturinave. Sipas standardeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, minimalisht duhen 8 metra katror hapësirë gjelbërt për kokë banore. Sipas të dhënave të prezantuara, Prishtina aktualisht ka vetëm rreth 5 metra katror për banor, ndërsa në disa lagje kjo shifër është edhe më e ulët. Aktivistja mjedisore Jeta Berisha thotë se fatkeqësisht hapësira e gjelbër në Kosovë ose më konkretisht në Prishtinë është zvogluar për kokë banore. Ajo shton se sipas analizave të fundit të realizuara në Kosovë, situatat me banesat është shqetësuese. Si ka rënë tek analizat e fundit që i kemi nxjerrë në Kosovë, konkretisht në Prishtinë, 30 deri 35% e banesave në Prishtinë apo ndërtimeve që janë të zbrasta. Nuk ka banor të cilët jetojnë aty. Sipas saj, kjo tregon se ndërtimi po vazhdon, ndonse një pjesë e madhe e banesave mbeten të pashfrytzuara, duke ngritur pyetje serioze për planifikimin urban dhe zhvillimin e qëndrueshëm. Në lidhje me ndërtimet pa leje, ajo thekson se në gjithë Kosovën ekzistojnë mbi 300.000 ndërtime pa leje, duke e konsideruar këtë një problem strukturor që kërkon ndërhyrje institucionale. Berisha gjithashtu përshkruan gjendjen aktuale mjedisore të kryeqytetit. Momentalisht ne kemi pa Prishtinën në një gjendje të tmeshme, nga infrastruktura industriale dhe ndërtimore, po ashtu edhe nga përhapja e mbeturinave dhe keq menaxhimi i mbeturinave. Ajo thekson se përgjegjësia për problemet ekzistuese është sistematike, duke përfshirë të gjithë zinxhirin institucional i cili mbetet përgjegjës. Në kuadër të çështjeve mjedisore, ajo flet edhe për fenomenin e greenwashing, duke e përkufizuar si praktikë mashtruese ku kompani apo institucione paraqiten si ekologjike pa zbatuar realisht politika mjedisore. Në aspektin e zhvillimit të qëndrueshëm, ajo thekson se ai bazohet në 3 shtylla kryesore. Qëndrueshmëria ka 3 shtylla. Shtylla e parë është aspekti social. Shtylla e dytë është aspekti mjedisor. Shtylla e tretë është aspekti ekonomik. Ndërsa për çështjen e mbrojtjes së mjedisit, ajo propozon njohje dhe adresimin ligjor të ekocidit, të cilin e përkufizon si dëmtim të qëllimshëm të natyrës dhe biodiversitetit. Ekocidi është një term ndërkombëtar i cili flet për një fenomen tjetër i cili po ndodhet edhe në vendin tonë fatkeqësisht, dëmtimi i qëllimshëm i hapësirës së gjelbërt, biodiversitetit apo keqpërdorimit të faunës dhe komplet botës botanike. Situata e përshkruar tregon se sfidat që lidhen me hapësirën e gjelbërt, ndërtimet, ndotjen dhe menaxhimin mjedisor mbeten çështje thelbësore për zhvillimin e qëndrueshëm të Prishtinës.